Më garë sërish, si që rëm dakord herën e kaluar, më garë sërish në studio në Gjmendin Spejiu. Shumë faleminderit që jeni këtu. Ne herën e kaluar, edhe për ata që ne kanë ndjekur, ne folëm edhe për ata që nuk na kanë ndjekur, ne folëm për historinë, për një përpjekje që po bëhet nga të gjitha krahët, me shumë vetë për të rishikuar historinë, për të ekspozuar interpretime të ndryshme të fakteve historike. Është një gjë që e keni vënë që të gjitha, sidomos ata që janë të apasionuar mas historisë. Unë dua ta vijoj bisedën e Xhmendin atje ku e lamën, ne po flisim në fund bisedës herën e kaluar lidhur me vlerësimin e Satpash Toptanit, me vlerësimin e Ismail Qemal Vlorës. Ky i dyti ka marrë një vlerësim konstant nga historiografia shqiptare, është konsiderohet një figurë më të rëndësishme në historinë e Shqipërisë, në historinë moderne të Shqipërisë. Dhe ty të pash pak të shqetësuar për këtij fakti, ndërkohë që ai ka pjesë obskure në jetën e vet, në karrierën e vet, dhe kjo është e vërtetë. Ka një personalitet të rëndësishëm, sigurisht, po mendoj, por ishim duke folur për atë që duhet secilit jepet vendi i vet meritor, të them për bërat pa bërat, domethënë, dhe jo, domethënë, nuk është një interes që një figurë të rritët dhe një tjetër të zvoglohet. Nëse bëhet kjo bëhet për politikat ditore, domethënë për politikat kur çfarë mund të japën, për shembull, në kohën kur Enver Hoxha ka qenë kundër NATO-s, ka bë politikë izolacioniste e tjera, natyrshëm që ka qenë me i ka dhënë të luftës kundër Osmanëve, kundër Turqisë, ka bë identifikimin në Turqi, Perandori Osmane, dhe më nuk ka bërë një dallim e tjera, sepse të oponentët e tij politik ishin shkuar, ishin strehuar atje në Turqi e tjera. Kështu që ai natyrshëm që ka nxjisë këtë, po sot për shembull nuk është një interes i tillë, të them, kur edhe Kosova dhe Shqipëria Turqinë kanë një prej aleatëve strategjik të tyre. Por desha të kthehem tek këtu se si është vërë një diskutim në shekullin 19 në mes të atij që më vonë ka qenë kryetari pararendës i Akademisë Serbe të Shkencave, që quhej Matija Strečković, dhe një intelektuali tjetër, Ilarion Ruvarac, në mënyrën se si do të shkruhet Serb, edhe ky dytë. Po, dytë serb, por derisa Matija Strečković insistonte që ne nuk duhet t'ua thomë brezëve të ri historinë e vërtetë, por duhet ta rregullojmë atë ashtu siç duam t'i bëjmë brezat e ri. Domethënë, ne duhet të themi që të parë juaj ishin trima, në mënyrë që t'i bëjmë trima edhe këtë. Ne duhet t'ju themi se bën këtë të parët tuaj në mënyrë që t'i orientojmë se si brezat e ri të. Kurse Ilarion Ruvarac insistonte jo, që nuk është e dobishme. Thoshte që e dobishme, sepse këto interesat tona gjatë kohës mund të ndryshojnë. Edhe ne nuk do të ndryshojmë historiografinë sa herë që ndryshojnë interesat e shtetit serb, por do ta tregojmë të vërtetën. Dhe vërteta gjithmonë na qëndron në këmbë të shëndosha. Ti me cilën rrugë je, me cilën shkollë? Unë mendoj që kjo Ilarion Ruvarac çfarë ka thënë, që duhet thuhet e vërteta, sepse e vërteta gjithmonë është në këmbë të sigurta. Domethënë, ajo gënjeshtra mund të çojë më shpejt te një qëllim i caktuar, po herët vonë gënjeshtra e paguan koston e vet. Jo, po do të rrim pak te historiografia zyrtare, sepse e vërteta thuhet, dhe ka gjithmonë zëra që thonë të vërtetën. Problemi është historiografia zyrtare, sepse kanë të tendencë edhe vendet e tjera për të glorifikuar figura të caktuara, qoftë edhe po marrim Britaninë e Madhe, kur vjen puna te Churchilli, ka një konsensus general aty, që të bëjmë, se nuk i shohim ande këqija të Churchillit, edhe ta ngrem në pjedestal këtë njeri, pra është që i natyrshme, ose të italian, Garibaldin, apo... Po është e natyrshme, shiko, se cili ka në domethënë momentet kyçe në histori, edhe ato shtyllat kryesore, dhe këto shtyllat kryesore ruan duke ju dhënë rëndësi
personazheve të cilat janë përquës të tyre. Edhe prandaj unë domethënë insistoj që të thuhet e vërteta, domethënë prezantohet paktën para nxënësve, domethënë, se s'mund t'ju thuhet gjithë historia, gjithë të histori që po i shpjegojmë ne, t'ua themi domethënë nxënësve në klasë 5 fillore ose atyre në shkollë të mesme, por duke e ruajtur domethënë ekuilibrin në mes. Nuk mund ta paraqesësh për shembull ftyrë pozitive, domethënë tërësisht pozitive Ismail Qemal Vlorën e tërësisht negative Heredin Bejt Sakranin. Sepse domethënë ta më vonë kanë rënë në konflikt, por rëndësia për shpalljen e pavarësisë domethënë është e barabartë, në mos peshon më shumë nga Heredin Sakrani. Kush është figura më e madhe e historisë shqiptare në shekullin e 20? Vështirë është për me përcaktu, domethënë kush më figura më e madhe, sepse ata që kanë bërë emër më të madh, që kanë pasur ndikim më të madh, kanë edhe anë negative më të mëdha. Domethënë ka një farë Mua, sigur, dikush na bën edhe pyetje, unë nuk do ta kisha të vështirë, ndoshta jam gabim, po unë do veçoja Ahmet Zogun. Unë kam parasysh një lloj talenti të lindur që ai njeri kishte për të qenë politikan. Kam parasysh një orientim të qartë pro-perëndimor, sidomos me politikat e tjera, me politikat e veta, sepse ndoshta ai brenda vokacionit nuk e kishte shumë perëndimor, por politikat që i bëri ai kishte perëndimore, duke menduar që kështu i shërbente vendit, edhe unë mendoj që i ka shërbyer vendin në këtë mënyrë. Kam parasysh kontekstin në cilin ai ka vepruar, shteti shqiptar ishte, le të themi, po ngrihej një gjë e re. Është edhe një libër interesant, Lesh Kola, ish ambasadori i Shqipërisë në Itali, duket, apo në ku ka qenë, po ka qenë diplomat shqiptar, ka shkruar për 100 vjet domethënë arkivat amerikane, çfarë kanë raportuar diplomatët amerikanë për lidhur me Shqipërinë. Është libër shumë interesant, ka të dhëna jashtëzakonisht të rëndësishme, domethënë aty. Edhe aty mund të shihet pikërisht kjo që thoni për Zogun. Sigurisht që Zogu është një figurat më të rëndësishme, domethënë ka qenë diplomat kulminant. Domethënë nëse ana e tij, domethënë si diplomat, besoj që ai është nishi. Ndoshta se di, ndoshta mes tij dhe Sat Pashës, sepse edhe Sat Pasha ishte diplomat. Nuk ishte domethënë ushtarak i Zotit, siç ishte për shembull Hasan Riza Pasha, dhe këtë thuhet edhe në shumë domethënë kujtime, në shumë të personazhe të ndryshme, por që ishte diplomat, këtë askush nuk e mohon, domethënë. Por ai domethënë kishte një vizion, dinte çfarë donte, nuk ishte hakmarrës, por ai nuk hezitonte që ata që i pengonin në rrugën e tij për të bërë mbret, për t'i eliminuar. Unë domethënë kam dyshime që domethënë Esat Pasha dhe Ismail Qemal Vlora edhe ky Prenk Bigdoda janë të thjesht eliminuar nga Zogu. Domethënë si oponent politik për t'i hapur rrugën atij për të bërë mbret. Nuk kam akoma domethënë fakte, por nga gjithë ato çfarë kam lexuar, shihet domethënë që është fare e mundshme që vdekja misterioze të zome e Prenk Bigdodës, domethënë që pastaj Prenk Bigdoda, unë nuk besoj se ai mund ta konsideronte një rival të veten. Ai ishte me autoritet shumë lokal, lokalizuar. Kishte ndikim Prenga, nuk ishte që vetëm Mirdita, nuk ishte domethënë se ishte një lloj kapitani katolike, nuk besoj se këtej nga jugu. Por ajo natyrisht ai ishte
Po kjo ishte pjesë, domethënë, komponente e rëndësishme e kombit shqiptar, sepse kombi shqiptar u vendos mbi 4 shtylla, domethënë mbi bektashizmin, muslimanizmin sunet, ortodoksinë dhe katolicizmin, kështu që ai ishte, domethënë, katolicizmi përfaqësoi përmes një figure të vetë. Okej, po autoritetin ai e merrte nga identiteti religjioz që kishte, jo sepse ishte faktik. Në ndryshim nga autoriteti, le të themi, i Sad Pashtoptanit apo i tjerë. Sad Pashtoptani nuk kishte autoritet sepse ishte musliman, po kishte autoritet sepse kishte autoritet. Po, qartë. Këtë do e thojmë. Ajo që unë nuk kam pëlqyer nga historiografia, le të themi, e kohës komunizmit, ka të bëjë me faktin që ata shumë lehtë gjenin tradhtarin diku dhe heroin diku dhe krijonin, le të themi, dy ekstreme. Edhe kjo tendencë vazhdon edhe sot, ë? Po. Edhe në politikën e ditës sot ke njerëz që ky i shërben Beogradit, ky i shërben Greqisë. Unë mendoj që nuk ka tradhtar. Ka njerëz që përfshihen politikë dhe janë të fokusuar te egoizmi i tyre, dhe interesat e tyre politike, edhe mbi bazën e këtyre bëjnë edhe gabime që janë të rënda, por nuk kanë motivime dhe disponime prej renegati i shërben të tjerë. Nuk e di, unë nuk besoj se në historinë e Shqipërisë ka tradhtar, njerëz që janë paguar për të shërbyer, le të themi, Serbisë. Po ka. Ka? Ka, domethënë madje historia e Kosovës është pak ndryshe, sepse Kosova ka qenë pjesë e Jugosllavisë. Edhe sidomos në Shqipëri, domethënë këtu unë përmenda në emisionin e kaluar, domethënë të librin që ka shkruar Akademia e Shkencave të Përmend Haxhi Jamilin. Jo vetëm Haxhi Jamilin, ata kanë dhënë para edhe Zogut, kanë dhënë edhe Sad Toptanit, i kanë dhënë para edhe Prembik Dodës, edhe domethënë shumë aktorëve të tjerë. Po para kanë marrë që të gjithë që nga rilinasit e parë, kanë marrë para për të bërë gazeta, kanë marrë para e vërtet. Po ndryshe, shikon, ndryshe është për shembull, Vllazan Prishtina ka marrë para nga Austro-Hungarez. Por ne nuk nga italianë, nga grekët, po ne nuk e quajmë, domethënë se dikush ka marrë para nga Austro-Hungarez se italianët në kohën kur po bëhej Shqipëria, ne nuk mund ta konsiderojmë atë tradhtar sepse ato e bën Shqipërinë. Po edhe Serbinë nuk e shihnin me sytë e sotëm Serbinë atë, në fillim shekullit 20. Ndoshta, domethënë para se bëhej para luftës ballkanike edhe mund të mos shihej, domethënë po edhe më pas, jo më kohë Mustafa Kruja edhe këta shkonin atje, sepse nuk shihe me këtë sy. Por ishte domethënë qëllimi tjetër kur ai është që të bën të shtet, ty për interesat të veta, kuptohet, se dhe pse ndihmuan edhe Italia dhe Austro-Hungaria, ndihmuan edhe Anglia, ndihmuan Shqipërinë të bëhej shtet, për interesat të tyre, jo për interesat të shqiptarëve, kuptohet. Por këtu na puqe interesi, domethënë. Po ndrysh është kur tjetri ishte interesuar të dëshbënte, të bënte gjenocid. Domethënë, tash ne mund të themi për shembull që në luftën e fundit në Kosovë, NATO, amerikanët, anglezët të tjerë intervenuan jo për interes tonë, po për interes të vetin, ratë të parë. Por për neve ajo ishte, domethënë, shlirim dhe neve nuk na intereson se për çfarë interesi e bën kryesor ata. NATO çfarë interesi kishte? Kishte interesin që domethënë ta coptonte Serbinë, që ta zvogëlonte atë, që ta shmanke nga duke qenë se Serbia ka bërë politikë, historikisht politikën mes lindjes dhe perëndimit, mes Rusisë dhe perëndimit, në ndërkohë që atëherë perëndimi ishte në avantazh viteve të 90-ta, edhe shkoi deri në Ukrainë, deri në shtetet baltike, të Gjeorgjia e tjerë. Tash Serbia ishte vetmja që rezistante në atë kohë, prandaj perëndimi i hoqi copa, i hoqi Sloveninë, Kroacinë, Bosnën, Maqedoninë, tani rrolla edhe Kosovës. Nuk mendoj që perëndimi bëri ç'ishte mundur që ta binte Miloševićin që Kosova të mbetej aty ku ishte, vetëm se ai duhet ndryshonte pak politika, pra i bëri gjithë përpjekjet për ta mbajtur Kosovën brenda Jugosllavisë. Po shikoj se ata perëndimi përpiqet ta merrte gjithë Jugosllavinë atëherë, domethënë. Serbinë e molin në zi,
Po kur e pa që nuk e bën dot, atëherë i hoqin një copë, atëherë i hoqin Kosovën, i hoqin Malin e Zi, edhe akoma vazhdon betejën. Tani ato çfarë po bëjnë studentët në Beograd, domethënë është thjesht një presion që bëhet fuqiqet për të lëshuar pe. Por nuk ka rëndësi kjo. Për neve, për shembull, amerikanët e perëndimi janë shërimtarë. Nuk mund të themi që ata që kanë marrë paratë nga amerikanët janë tradhtarë të vendit. Sepse domethënë ishte në funksion të një të mire të përgjithshme, një qëllimi të përgjithshëm tonë. Por ata që kanë marrë para për të bërë gjenocid mbi shqiptarët, Kosovë sigurisht janë tradhtarë. Nuk është që edhe këtu, mirë po, tek politikanët, serbët e kanë një moto, thë ne gjithmonë i kemi mundur shqiptarët me forcen brutale, por ata në kanë tradhtuar gjithnjë. Në kanë tradhtuar Esat Pashtoptani, në kanë tradhtuar Ahmet Zogu, në kanë tradhtuar edhe shumë të tjerë të cilëve ju kemi dhënë para. Ka një temë tek e cila unë doja të ndalesha në bisedën me ty. Ka përshtypjen që duhet kemi edhe qëndrime ndryshme. Vlerësimi që i bëhet Perandorisë Osmane për 5 shekuj në Shqipëri. Ti i prirur që praninë Osmane për 5 shekuj ta vlerësosh, le të themi, me një sy neutral, pozitiv, jo, me sy neutral, shiko, domethënë duhet ta shohim Perandoria Osmane, duhet ta shohim ashtu si shohim perandorinë romake. Ashtu si shohim perandori tjera. Natyrisht, ne nuk mund ta krahasojmë kohën moderne me kohën me mesjetën. Domethënë është një tjetër gjë. E di pse nuk më bind logjika jote që si thua i vë gjitha perandorit i vë në një kandar, edhe sipas teje ne do ta vlerësojmë Perandorinë Osmane ashtu si Slovenë duhet të vlerësojmë Perandorinë Austro-Hungareze. Unë mendoj që nuk është kështu. Ti duhet të vlerësosh mbi bazën e trashëgimisë që ata të kanë lënë. Po, Perandoria Osmane këtu pjesë e trashëgimisë. Na la rënoi, ndërsa Sloveninë, po marr Sloveninë. E la një vend interesant, mbi bazën e cilit mund ngrihet një gjë. Po, shikon, shtrot pyetja kur na mori Perandoria Osmane, nuk është se na gjeti, domethënë, ashtu si që ka gjetur Perandoria Austro-Hungareze Sloveninë. Ne jemi... Unë nuk besoj që në shekullin e 14 Shqipëria... Vërtet na la Perandoria Osmane, kur hoq Perandoria Osmane në Gelëm Keq. Domethënë, Gelëm Keq për shkak se ishim, domethënë, më të lidhurit me Perandorinë Osmane, prej popujve të tjerë, sepse ishmi vetëm ne dhe bosnjakët që nga gjithë popujt që i sundoi Perandoria Osmane, domethënë në Evropë, që ishim mbetëm me shumicë musliman. Domethënë, të tjerët, për shembull, duhet të kuptojmë që në kohën e pushtimeve osmane, një pjesë e serbëve ishin musliman, një pjesë e grekëve ishin musliman, një pjesë e bosnjakëve ishin musliman, kroatëve, një pjesë e hungarezëve ishin musliman, po ashtu. Por kur u zhvilluan revolucionet në këto vende, ata i dëbuan, i rikonvertuan ose i vranë, domethënë i zhdukën. Bën thjesht gjenocid mbi pjesën e tyre, sepse kjo përqindje shkon të 20 deri në 30% e shumta, domethënë. Por shqiptarët u islamizuan në shumicë në kohën e Çuperlinëve. Në kohën e Çuperlinëve shqiptarët bën mbi 80% musliman për shkakun që thjesht pushteti ishte i shqiptarëve. Dhe ne, gjithë ata që kanë lexuar librin e Malcolmit, librat e Malcolmit, për në veçantë mbi këta dy familje turqinake, Bruti dhe Bruni. Agentën Perandorak. Po, agentën Perandorak, po. Shohin se si popullsia shqiptare në atë kohë, edhe në atë kohë, edhe në shekullin e 16, domethënë, kishin interakcion, domethënë, me zveti muslimanët dhe të krishterat. Më kushërinjt me zveti, thjesht bartnin, domethënë, informacione këndej andej, ishin një lloj lidhje
në mes të Perëndërisë Osmane dhe botës kristiane evropiane. Dhe këto, por duke qenë se Qypërlit fituan pushtet, domethënë që mbajtën nga viti 1656 dhe në vitin 1710. Imagjino periudhë, sa po bjen kjo, 54 vjeçare. Jetë kryeministri vetëm nga një familje. Baba, biri, nipi, pastaj nipa tjerë me radhë, të gjithë të një familje, ku sultanët ndroshën dhe ishin vetëm lodrat të kësaj familje. Natyrshëm që shqiptarët përfituan shumë nga kjo. U zgjeruan edhe morën territore, morën fuqi, domethënë, por ndodhi, domethënë, e Katarina erdhi në pushtet në Rusi, edhe pastaj aty ndodhi ringjallja e Rusisë cariste dhe forcimi i vendeve këtyre ortodokse në Ballkan, dhe kjo dal nga dal, domethënë fuqia osmane po binte, edhe bashkë me të edhe fuqia e shqiptarëve në këtë aspekt. Ti konsideron si faktorin kryesor që ka ndikuar në islamizimin e shqiptarëve faktin që shqiptarët kishin përfaqësues dhe vetë të rëndësishëm në Stamboll? Sepse kur sultani vërtet ishte neutral kërshi etnive. Nuk i interesant ati se çfarë etnie je, kryesorët ti paguash taksat ati. Por kur pashallarët gjiteshin në administratën osmane, e natyrshme për shkaqe logjistike që për shembull ata mbanin gazvete pjesëtar të etnisë së vet. Nëse ishte një pasha shqiptare, natyrshëm që kishte ata rrethet vet. Dhe tash kur morën pushtetin Qypërlin, numri i shqiptarëve të islamizuar deri në atë kohë ishte 20%, jo më shumë, 25% eventualisht. Mirë po, atare paraqit nevoja, domethënë, duke i tërhequr në strukturat larta, thonë kushëririt vetë krishterë, hajde bëjë musliman, sepse për që në Perëndërisë duhet të ishë musliman. Bëjë musliman, bësh sundimtari i atje, i një vendi, i Kairos, i Beirutit, i ati, dhe domethënë shqiptarët u zgjeruan shkuan deri në Ukrainë, dhe këtë për shembull kemi edhe në atë kohë kemi edhe shpërnguljen e këtyre shqiptarëve që edhe sot jetojnë në Ukrainë atje, edhe pse kanë ngelur madje edhe shqiptarë ortodoks, sepse si duket një kushëri i tyre që mund të ketë qenë domethënë atje sundimtari atij vendi, do t'i ketë ftuar ata kushërinjt e vetë, jeni këtu, merrni tokë, dhe si ka detyruar as të ndrojnë fejnë. Unë mendoj që ka faktorë tjerë që janë gjithashtu të rëndësishëm. Nuk e di nëse janë më të rëndësishëm se sa fakti i Qypërlinjve, por shqiptarët ishin pak ndryshe nga komet e tjerë në Ballkan, në kuptimi që nga etnitë, po. Ndryshim nga serbët edhe grekët nuk kishin një histori të rëndësishme prapashpine, nuk kishin një kishë nacionale, nuk kishin një histori perandorake, edhe kjo krijonte një letimi marrëdhënie me fen më të shlirët, më të kujdesur. Shiko, përse atëherë deri në shekullin e 17, domethënë, deri në ardhen e Qypërlive në pushtet, shqiptarët ishin njësoj, domethënë po të njëjtat proporcione, muslimanë sa ishin edhe serbët, grekët, bullgarët, kroatët, hungarezët. Domethënë nuk ishin shumicë muslimane, ishin shumicë krishterë. Kjo është pyetje interesante, por unë nuk e kam parasysh kontekstin 100%, dëptonë që ekziston në atë periudhë, faktorë të tjerë që mund të ekzistojnë. Dhe kjo ishte thjesht, domethënë, një mundësi që ju paraqit atyre, sepse ne kemi rastin e Bosnjakët, pse Bosnjakët ngelen shumicë musliman, por rasti i tyre është më i ndryshëm, domethënë i Bosnjakëve, sepse tash Bosnjakët ortodoks më vonë gjatë rilindjes serbe u serbizuan, Bosnjakët katolik u kroatizuan, sot ata nuk i quajmë fare Bosnjak. Mirë po, pse numri atyre arriti deri në 50%, se në ndërkohë sepse në këtë kohë kur ndodhte tkurja e Perëndërisë Osmane, kem fjalën për shekullin 17, hungarezët musliman, domethënë kur Austria mori Hungarinë edhe Kroacinë, e sotme hungarezët musliman u dëbuan
për në Bosnë, u vranë ose u rikonvertuan. Domethënë ishte një parim 1/3 të vriteshin, 1/3 të dëboheshin dhe 1/3 të rikonvertoheshin. Dhe kështu bën me kroatët musliman, me hungarezët musliman, dhe ajo 1/3 e hungarezëve musliman u zhvendos në Bosnjë, 1/3 e kroatëve musliman u zhvendos në Bosnjë, u përzin me popullatën bosnjake dhe u rrit përqindja e muslimanëve në Bosnjë. Pastaj kur ndodhi revolucioni serb në vitin 1804 në Serbi, serbët musliman u përzun nga Bosnjë me të njëjtën metodë dhe kështu që numri i bosnjakëve. Duket se Malkolmi fut si faktor edhe një komitet bogomilësh që ekzistonte që ishte i rëndësishëm. Në Bosnjë? Po është, e kem fjallin para se të vinë Leta lënë Bosnjën, sepse nuk ne intereson shumë Shqipëria. Po të më thënë që rasti pse... Cila ishte feja shqiptarëve të Kosovës para se të vinin Osmanët? Dhe është në pyetje sepse është vështirë t'i dallonim se kush ishin shqiptarë, kush ishin slavë në Kosovë. Dihet që ka pas prezencë shqiptare në Kosovë, sa ka qenë e përqindje është manipulative, natyrisht se serbët do thonë që ka qenë minore, shqiptarët përpiqen ta rrisin këtë përqindje, por mund thuhet pa frikë, atë që ka thënë Malkolmi mund ta them në studio, historia e Kosovës ka qenë për i periudhë caktuar një histori shqiptaro-serbe. Po, pikërisht. Por ato, domethënë, shqiptarët atje ishin ortodoks. Por ajo pjesë e shqiptarët e sotëm, domethënë, të cilët jetojnë në Kosovë, janë pasardhës të fisave katolike shqiptare të islamizuara. Domethënë, Hoti, Gruda, Gashi, Kuqi, Kelmendi, Kastrati, Shoshi, Shala, Berisha, Krasniqi, Thaçi, domethënë krejt shqiptarët në Kosovë janë pasardhës të këtyre fisëve, domethënë të pjesë të islamizuara të disa. Pyetjet që unë bëra, edhe që bëhet gjithandej, që mund ta bëjnë edhe fëmijët, cila ka qenë feja e shqiptarëve të Kosovës përpara se osmanët të mbrinin në këto anë? Merr përgjigje nga ty që ka qenë katolik. Jo, është fjale që ata shqiptarët të cilët kanë qenë kur ka ardhur Perëndëria Osmane para 500 vjetë, kanë qenë ortodoks. Dhe ata shqiptarët, domethënë, janë të gjithë të slavizuar. Tani ata shqiptarë janë serb, domethënë bërë serb. Këta shqiptarët që janë sot, janë shqiptarët të fisave katolike të cilat në periudhën gjatë sundimit osman janë islamizuar, kanë zënë vend në Kosovë, edhe tash historiografia këto përpiqet të mohojë sepse thotë nëse e themi këtë historiografia shqiptare e pranojmë që shqiptarët janë ardhacak në Kosovë, nuk janë vendor. Por në fakt gjithë historia globale, domethënë e gjithë globit është e tillë, domethënë që në rafshe, si që është Kosova, popullsi ka rënë një sëmundje, një kolerë, një sëmundje ngjitse, një luftë, i ka shuar gjithë popullsinë. Pastaj kanë ardhur nga malet, kanë zbritur, janë civilizuar, kanë bërë civilizim prapë, domethënë i ka marrë ndonjë sëmundje, ndonjë kolerë, prapë. Shikoni, vetëm Shkodra, Durrësi, domethënë në historinë 2000 vjeçare, 4 herë janë zhdukur komplet, domethënë 4 herë. Domethënë, popullata e Shkodrës, të Durrësit, nga tërmetet të ndryshme dhe pastaj sëmundje epidemike që kanë ndodhur, nuk kanë ngelur asnjë gjallë. Dhe prapë është krijuar Shkodra, se kanë ardhur njerëz nga malet, e kanë populluar Shkodrën, Durrësin e tjerë. Kështu ka ndodhur edhe domethënë me Kosovën. Tani, kështu ka ndodhur me qytetet serbe. E thotë ky Prota Matija Nenadić, kryeministri i parë i Serbisë. Thotë në Shumadi, për shembull, s'kishte asnjë njeri. Krejt në kohën e tij u populluan nga serbët që vinin nga Hercegovina dhe Malizi. Domethënë, edhe sot në Serbi nuk mund të gjesh ti serb që nëse çon historinë familjare 300-400 vjet, nuk i gjen paraardhësit e vet në Serbinë sotme. I gjen në Maltezi ose në Hercegovinë. Sepse kjo nuk do më thonë që edhe para 1000 vjetë aty në qytetet në Valjevo, ose në Kraljevo, ose në qytetet sërbë nuk ka pasur sërbë. Po ata sërbë që kanë jetuar në atë kohë,
domethënë para 1000 vjetë aty janë zhdukur. Unë këtë diskutim e hap, sepse jemi prapë në fund të bisedës, këtë diskutim e hap sepse kam vëre një qasje të caktuar të atyre që shkruan historinë në Kosovë. Duke qenë se feja ortodokse është feja sërbëve, duke qenë se sërbët të fene e kanë elemente fort për kufizon edhe identitetin e tyre nacional, ka një tendencë për të ndarë qartë nga ortodoksia, sido që unë mendoj që në një mas të madhe përpara pushtimit osman, shqiptarët kanë qenë të lidhur me ortodoksin. E duke bërë këtë gjë, unë besoj që nuk i shërbejnë as, le themi, as historisë Kosovës, sepse e ndaj veten e tyre dhe nga trashëgimia ortodokse që ka mbetur aty dhe që është e rëndësishme në Kosovë. Ndërkohë që ajo duhet të jetë trashëgimi serbo-shqiptare. Është e vërtet, për shikon, se to kisha dhe manastirat në Kosovë u bën pjesë e kishës serbe tek në vitin 1921. Ato ishin... Po janë ndërtuar që herët. Pa janë ndërtuar që herët, po ato kanë qenë kisha bizantine, domethënë, dhe më pavarësisht se në cilën kohë, domethënë kisha ortodokse serbe u themelua në vitin 1879, një vit pas shpalljes së pavarësisë Serbisë, dhe që u njoft nga Kongresi i Berlinit, atëherë edhe u kriju kisha, por nuk i kishte në administrim kisha që ndodheshin në Kosovë. Ato i administroheshin nga Patriarkana e Stambollit. Edhe me këtë, por në vitin 1921, mbreti serb dha urdhën që këto kisha të takonin kishës serbe dhe u futën në kuadër në administrimin e kishës serbe. Kur u pavarësu Kosova, politikanët e kosovarë nuk insistuan që kishat ortodokse në Kosovë të ngelin të jenë trashëgimi kosovare. Ata e pranuan kompromisin, e pranuan atë që to i takojnë kishës serbe. Si kur të kishin pasur logjikën e Hashim Thaqit, të Ibrahim Rugovës, tyre që negoconin në atë kohë me Serbinë, Ahmet Zogu, Fanoli e të tjerët në kohën e vetë, sot çdo kishë serbe, çdo kishë ortodokse në Shqipëri nuk do të ishte pronë e kishës autoqefale shqiptare, por do të ishte pronë e kishës greke, do të administroheshin nga Athina. Por këtë nuk lejuan, domethënë kishën, ndoshta ndonjëherë tjetër do të bëjmë fjalë se si, domethënë se kam shkruar në librin tim se si u pavarësu kisha ortodokse shqiptare dhe cili është që roli i Ahmet Zogut është më i madh se i Nolit në pavarësimin e kësaj kishe. Mirë, atëherë, ne do ta mbyllim bisedën për sonte këtu. Edhe do shifemi përsëri herën tjetër. Unë kam shtypjen që këto janë biseda që mund t'i vlejnë edhe publikut apo një pjesë të publikut. Biseda po shkojnë mirë, më duken me interes. Të duken aty kështu? Po, besoj publiku shqiptar ka nevojë për bisedat të tilla, domethënë sepse është lodhur nga show, sidomos debatet politike të cilat janë më shumë show se sa debate. Do shifemi atëherë të shtunën tjetër. Mirupafshim. Mirë atëherë, kjo është biseda që unë pata sonte me Nezhmedin Spahiun, bashkë do shifemi me njërë pas publicitetit.